cilë, për cilën na nuk kemi mendu ndoshta ma herë të saj përket shkollimit profesional. Mungesa e kompetencave do të thotë se shkatësive të matematikës. Ka qenë pak befasi për neve, pse? Pse, sidomos në deg të zëjtarisë, në ato deg ku shumica kosovarëve janë përqendru në këto vende si Gjermania, ndoshta edhe vende tjera, mi kona një me bërë vetëm për Gjermani, të thotë sot po flasë vetëm për Gjermani, dhe se në këto profesionet të zëjtarëve, të thotë ka nevojë shumë të madhe për një nivel më të lartë të diplomisë të shkatësive të zëtës matematikës. Qka i kja këtë na nuk pja ndeshim vetëm arsimit profesional, nuk pa dhe niveleve tjera. Dhe nuk pja ndeshim vetëm, nuk pja atribuajnë vetëm sistemit të mesëm të lartë të gjoa profesionale, nuk pa dhe dhe të niveleve ma hershme. E kemi edhe një problem tjetër që e përmem, dhe të thot, mungon një analizë e profileve që shien si konkurencë, e profileve që ofruan mes shkollave profesionale, ose në sektorit ose orientimit profesional edhe akademik ose universiteteve, nivelli universitar. Kemi profile cilat në shkolla profesionale prodhojnë shkolla ose diplomu që jo gjithmonë mundën me gjithë vetëm tregun e punës për shkak të idejës që nëse marrin një nivel më të lartë, sa nuk kanë aspekt vertikal, kanë më punësu, janë për shumë asistenta administrative. Kemi asistenta administrative rrëtë 1.010 zonë sa në sistem. Doa në atëm 2013-2014. Vetëm e di që pak ma gjatë po duhet mi cekë të sot doa që janë pak shokuse. Kemi kontabilis 2.999 zonë sa në sistemin arsimit profesional. Kemi bankjer 3.069. Se mendojmë sa ofruan këto në sistemin universitar, atëherë gjendja po të matë me rëpëse për mundësit e punësimit këtëre profileve ose këtëre diplomove. Unë i dhash vetëm disa, mirë po, durmi me cikë, vetëm e kja është e thërë. Dhe thëtë, unë i dhash disa dhona dhe disa tema ose disa ide për me reflektu në asta dhe me diskutu në salaj. Është edhe, thëtë, nëse bazomi fondë, se bazojmë donat e edhe fesë, të se kërqisë punëtore, të thotë kërqisori për edhe të kërqisë, të kërqisori të thotë për kërqisë punëtore, në gjithë që në zonësat ose diplomum me nivel sekundar, arsimit profesional, e kanë shkallën e punë të shumërisë më të madhën prej gjimnazeve edhe prej nivellit tercial, të thotë e kërqisë të duhet universitetet. Qka në jetë kjo, pak ma herët e që nuk do me thonë punësimi vetëm si kuantitet, nivel, nuk do të thonë qëka këse nëse nuk ka relevancë në punësim, nëse nuk ka relevancë mes profilit të përfundu edhe asaj qëka ta bojnë, atëherë kemi me hasë gjithmonë atë mismatch, në një diskrepancë ose me një jo përshtatje mes asaj qëka ofruat edhe asaj qëka këtë. Për momentin, fakticit është përdukja, shfaq se kemi dana prej fundanceve që janë konë shumë për mungesën e aftësive teknike, profesionale, jo shumë për ato soft skills, apo për javurita ose kompetencat e përgjithshme, me po ma shumë për ato teknike dhe profesionale, dhe gjithmonë një të pojtë për të mundë të aftësive profesionale. Ka që në kisha, thëtë, nashta në reshta mundë të fakt edhe me me ardhë me ide ose me pytje cilat në shka sot këshim mund me i parashtë për të sot edhe me diskutu ma të këtë të me si që ka pak ma shumë se sot diskutimit. Fajnë dirë shumë edhe fajnë që te i kanë një pakur. Fajnë dirë të jo.